Vdes në moshën 86 vjeqare Ramiz Alia, o dhe heqës i fundit komunist në vendin ton. Alia që e ishte edhe presidenti i pari shtetit pluralist, ndëroj jetë sot të rëthorës 7 në spitalin e senatoriumit në Tiran. Lajmin për ABC News e konfirmoj mjekja që ndiqte gjëndjen e tishën dhe prej disa kohësh, Silvana Bala. Ajo bërit të ditur se u dhe heqës i dytë komunist vuante nga një komplikacion në mushkri, edhe se ndëroj jetë ndërsa ishte shtruar për kurim në repartin e reanimacionit në senatorium. Alia lindi në Shkodër me otetë të mbëdhjetë të torë të vitit 1925. A ju diplomua në shkollën e partijës në Moskë, për filozofinë marksiste e leniniste edhe në gjithi me shpejtësi shkallët e karierës si një nga njerëzit e afur të diktatorit Enver Hoxha. Në vitin 1961, Ramiz Alia u bëa antar me të drejta të plota i byros politike të partijës së punës. Pas vdekje së Hoxhës, Ramiz Alia u emërua mërua pasu e si i ti, nga viti 1985 dheri në viti 1991. Pas rëzimit të diktaturës, Alia ishte edhe presidenti Republikës Populore Socialiste të Shqipëris më një 1992, post nga i cili dha dorheqin më 3 prill të po këti viti, pas e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 22 marsit, që solo në pushtet partin demokratike.